Ambasadorja Yuri Kim mrekullohet nga ky qytet shqiptar, publikon pamjet piktoreske dhe I shoqëron me vargje domethënëse ditandezi. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim ka zgjedhur që fundjavën ta kalojë në qytetin liqenor të Pogradecit. Kim ka ndarë në rrjetet sociale një foto piktoreske të ohrit, të cilën e shoqëron me disa vargje të poezisë së të madhit Lazgush Poradeci, praja, se ndezi drita, se fundi ujit vetëtiti, se por si lajmëtar, mëngjesi, del zogu I bardh I një nositi.